Zotë Lebar, si jeni? Kënaqësi që ju shikoj. Ky është projekti i Durrësit. Ky është projekti që vazhdon të përmirësohet. Që përmirësohet vazhdimisht? Po. Dhe jeni ende në fillimet? Po. Tani jeni duke ndërtuar fazën e parë të projektit. Është kjo faza këtu? Ne jemi në këtë zonë. Në këtë zonë? Por do të shkojmë këtej. Ju e nisët këtej, po shikoj fazën e ndërtimeve, por këtu e keni nisur dhe projekti do të shkoj për rreth gjithë zonës. Do të shkojmë në mes të qytetit të vjetër, në skaj të portit, deri tek ai që ne e quajmë porti i peshkimit. I gjithë ky është projekti? Pra të gjitha këto ndërtesa janë pjesë e projektit? Do të thotë një qytet i ri? Në fakt, ky është një prej projekteve më të mëdha në të gjithë botën. Nga projektet tuaja apo në përgjithësi? Si projekti joni, por edhe në nivel botëror. Një ndër projektet më të mëdha në botë? Jo vetëm kjo, me shumë gjasa, një prej projekteve më të mëdha në të gjithë botën. Projektet në ujë janë shumë të ralla në botë. Pse? Sepse uji është jetë. Uji është bekim. Po, padyshim. Vlera çdo gjëje me ujin ka vlerë të jashtëzakonshme. Por kur ndodhet në mesdhe, ka edhe më shumë vlerë. Të jesh në gjendje të kesh një projekt të tillë në mesdhe, në Shqipëri, në tokë të virgjër, është e jashtëzakonshme. Ju e filluat këtu. Ky është plazhi që po krijoni. Po, i gjithë ky do të jetë një plazh i ri artificial, mbi të cilin po punojmë. Të gjitha këto janë ndërtesa. Këto janë dy ndërtesat e para që po ndërtoni? Ne i bëjmë ndërtesat në dyshe, 1, 2, 3, 4. Këto janë katër ndërtesat tona të para. Më pas do të vazhdoni në të gjithë zonën përqarë. Po, do të vijojmë këtej edhe andej. Dhe ndërtesa më e lartë sa do të jetë? Po mendojmë ta lëvizim. Ndërtesën më të lartë mund ta lëvizim këtu. Po mendoni të ndryshoni vendodhjen duke e sjell këtej? Pasi pam interesin e tregut dhe interesin e lartë. Po mendonim ta lëviznim këtu. Me qira fjala, nëse shikoni këtu, shumë njerëz nuk e besojnë këtë. Fari. Po nëse shikoni projektimin e ri të farit. Çfarë do të thotë kjo? Do të ketë një projektim tjetër? Jo, e kemi finalizuar projektimin përfundimtar. Nëse jeni me fat, do t'ju tregoj. Është i mrekullueshëm. Edhe këtu është tregu i peshkut. Kjo është zona e peshkimit. Ne ndoshta lëvizim tregun e peshkut nga atje këtu. Pra ju do të ndërtoni dhe të gjithë infrastrukturën, do të ndërtoni gjithçka brenda projektit, rrugët, drejtimet. Do të ndërtojmë gjithçka. Kanalizimet nëndeshme, ndërtime. Jo vetëm duhet të rindërtojmë, por duhet të vendosim dhe energjinë elektrike, ujin, fibrat optike. Duhet bërë gjithçka, mbi dhe nëndhe, gjithçka. Tragetet do të jenë këtu. Nëse e keni fjalën për jahtet, ato do të jenë kudo, sepse thellësia e marinës është e jashtëzakonshme. Kur bëhet fjala për terminalin e pasagjerëve, shikojmë mundësinë e rindërtimit dhe lëvizjes së terminalit jashtë. Në këtë zonën këtu, duke e lidhur me qytetin. Po, e gjitha kjo do të jetë marina, e cila do të shpërndahet në gjithë projektin. Po, dhe kjo është bukuria e tij. Të qëndrojnë në shtëpinë e tyre dhe të shikojnë detin dhe marinën. Është diçka shumë e bukur. Do të keni dhe apartamente me pamje të dyfisht, edhe këtej dhe andej. Shumë prej tyre janë riprojektuar, shumë prej ndërtesave. Ne duam të japim banorëve pamje prej 360 gradësh. Të gjitha duhet të kenë një pamje. Cili do të jetë jahti më i madh që ju mund të mirpresim maksimumin? Mund të mirpresim jahte 300 metra të gjatë. 300 metra? Dhe më shumë se kaq. Ky është një port, porti i Bretanisë të mëdha. Kemi thellësin, kemi dhe madhësin. Jahtet e mëdha do të jenë atje dhe të voglat këtu. Ne do të jemi elastik. Disa duan privatësi. Disa duan të jenë në qendër të vëmendjes, të shihen e vërtet. Po, faleminderit shumë. Cila është pjesa e preferuar e projektit për ju personalisht? Pjesa aty? Jo, unë preferoj portin e peshkimit. Preferoni këtë zonën këtu? Pse? Sepse më pëlqejnë peshkatarët. Më pëlqen të shikoj se si ndryshon jeta e tyre, duke vënë tregun e ri të peshkut. I keni takuar? Jo, gjatë projektimit, ne shkuam dhe vizituam atë zonë, pam se çfarë bëjnë. E çfarë ndodhi aty? Nuk folëm shumë, të jemi sinqertë. Shkuam dhe pam sa varka janë, si punojnë, dhe sa shpesh peshkojnë. Shumë interesante, pasi ju është dashur të integroni projektin me qytetin aktual. Si do të ndërveprojnë qyteti i ri me atë të vjetër? Mund të shikoni dhe të planifikoni tërë zonën për të përfituar ndërveprim.
Në fund të ditës, përsa kohë që ti ndërton, merresh vetëm me përshtatje dhe shikon si të bësh kombinimet. Dhe ajo që zbulon, është se të gjitha këto persona të cilët kanë në pronësi këto ndërtesa, fillojnë vetë të përmirësojnë ndërtesat e tyre, sepse është rritur vlera. Po, po. Dhe kjo është diçka shumë e mirë. Është natyra njerëzore. Rrit të gjithë vlerën e qytetit. Por është edhe përgjegjësia jonë të ndërtoj mirë. Duhet të ndërtojmë dhe të lëmë hapësirë për kalimtarët, për pemë, për hapësira të gjelbëta. Mendoj se në fund do të kombinohen. Është një projekt i madh dhe problemi është a duhet të jetë një projekt për pushime apo për gjithë vitin. Nëse shikoni distancën midis Durrësit dhe aeroportit, është vetëm 25 minuta. 20 minuta me Tiranën. 20. Monti në Shqipëri është i jashtëzakonshëm apo jo? Po, ka diell gjatë gjithë vitit. Shikoj shumë njerëz të cilët do të jetojnë këtu gjatë gjithë vitit. Mund të jetojnë këtu dhe të punojnë në Tiranë. Mund të ketë edhe disa njerëz kështu. Mendoj se shumë evropian duan të largohen nga moti i tyre i Jakut dhe mbi popullimi andej për të ardhur në Shqipëri, në Durrës. Hotelet në jug të Shqipërisë janë të mbushur me gjerman, të moshuarit cilët nuk duan të kalojnë dimrin e tyre. Në Skandinavi shkon minus 20 gradë. Po, ka skandinav, nga që dhe ata nuk kanë diell. Dhe vlerë vinë për cilësinë e jetës dhe për dritën, si thatë ju. Tu do të ndodhet flagship hotel? Po ndryshojmë mendim. Do e lëm këtu apo do e lëvizim për te ajcepi aty? Jemi ende duke e menduar. Çfarë është kjo, zotë Alabar? Po mendojmë për një muze kulturor industrial. Duhet të lëmë historinë e portit. Po mendojmë të bëjmë një muze për portin. Për fëmijët që të mësojnë historinë e portit. Ku do të jetë pjesa kryesore e hyrjes projektit? Do të ketë shumë hyrje, por sigurisht që kjo do të jetë një prej hyrjeve kryesore. Nga kjo anë, për këtë zonën këtu, do të ketë një hyrje për këtë zonë dhe dy hyrje për zonën tjetër, por mund të hyni nga zona të ndryshme. Sa hotele do të jenë në përgjithësi? Nuk e kemi specifikuar. Kemi specifikuar dy vendodhje aty. Mund të shkojmë deri te 9-10 hotele. Zakonisht njerëzit duan të jenë pranë plazhit apo pranë marinës. Si është mënyra jetesës tani, sepse ju keni këtë eksperiencë edhe në Dubai? Kam fiksë të njëjtin projekt në Dubai, Port Rashidi. Është porti vjetër i Dubait, i cili është në rikonstruktim tani. Çfarë preferojnë njerëzit? Shumica e njerëzve preferojnë marinën. Shumica thonë se duan të blenë apartamente dhe duan të kenë pamjen. Thonë që Tedeti nuk ka fare pamje natën. Disa njerëz duan të shikojnë pamje ditën. Po, por natën duhet jetë me drita. Po, plot gjallëri. Ky është projekti i një prej ndërtesave tuaj të para. Ky është projekti i ndërtesës sonë të parë, i cili është nën rikonstruksion. Sakt. Dhe ky është plazhi. Ky është plazhi. Nuk dua t'ju them, të gjitha apartamentet janë me balkone. Na pëlqen t'i japim çdo apartamenti nga një balkon. Janë të mëdha balkonet? Varet. Ju keni apartamente të brendshme ku balkonet janë te salloni. Atje. Nëse keni një apartament në qoshe, ju japim një apartament më të madh. Po ashtu, mund të shikoni rëndësinë që ne i kushtojmë katit përdhes. Ndryshojmë materiale. Ndërtojmë projektin për të siguruar se kur të ecni rrugëve, do të ndjeni sa bukur është gjithçka. Është shumë e rëndësishme për ne. Po, shumica e ndërtesave kanë pamje nga deti. Në këtë zonën po. Sa kushton metri katror tani? Ne e nisëm tek pamja e pasme me 1700 euro. Po, dhe do të jetë gati për 24 muaj, pak a shumë. Programi jonë është për 24 muaj. Po. Së bashku me të gjithë zonën e shërbimeve? Ju e dini filozofin tonë, ne nuk i shisim dyqanet tona. Nuk i shisni dyqanet tuaja? Pse? Jo, kur. Këtu e 30 vite që kam përvoj, nuk shisim kur dyqane. A, doni t'i jepni me qira? Jo është do kujt. Vetëm restoranti dhe kafenet së duhur. Ju po ashtu sill një emrat mdhej dhe për kafenet? Apo vetëm ato vendase? Sigurisht. Unë do t'i jap prioritet njerëzve të mi vendas, por do të sjell edhe emra ndërkombëtar për ta përzier. Po, kjo duhet të jetë më interesante. Pishina është në katin e dytë? Pishinën e vendosim gjithmonë mbi katin 0. Ajo është për atë zonën? Po, plus që dua t'i jap dhe pamje. Është bukur të kesh mundësinë të kesh një pamje dhe te pishina. Po. Njerëzit e vlerësojnë. Edhe plazhi është vetëm pak metra larg.
Nëse esni për 15 metra te trotuari publik, mund të kaloni direkt te plazhi. Ky është projekti për linjën e dytë të marinës. Kjo është pjesa tjetër e marinës. Pa pamje nga deti. Pa pamje nga deti. Apartamentet e katëve të sipërme do të kenë pamje. Siç shikoni këtu. Kemi nisur të ndërtojmë edhe shtëpia private. Mund të vini dhe të blini një shtëpi private, e cila është si një vile vogël. Cili është ndryshimi midis shtëpisë private dhe apartamenti? Është një vile vogël për ju. Keni hyrjen tuaj, keni vendin tuaj të parkimit për makinën tuaj. E parkoni atë dhe shkoni në shtëpi. Shisni vende parkimi për të gjithë apartamentet? Shisim parkime për të gjitha apartamentet, por këto e kanë parkimin e rezervuar. Me çfarë planimetrie janë apartamentet që shisni zakonisht? Zakonisht janë apartamente me një, tre dhoma gjumi dhe vilat. Vilat janë më të shtrenjta se apartamentet? Varet nga çmimi për metër katror, por janë më të mëdha. Janë më të mëdha. Edhe këtu është projekti juaj për hotelin. Hoteli jon i njohur luksos Bristol. Bristol Hotel. Pse zgjodhët këtë emër? Bristoli është brand i njohur, sigurisht. Një brand luksos. Ne kemi në pronësi hotelin. Kemi në pronësi 100 hotele. 100 hotele? Ky është një prej tyre. Bristol është një prej brendeve që ju keni në pronësi. Po, ky është Bristol i parë super luksos. Për sa muaj pritet të jetë gati? Bristoli pritet të jetë gati për një vit pas atyre ndërtesave. Le të themi për 3 vite paga shumë. Shpresoj t'ju habis dhe ta hapim për 2 vite e gjysmë. Sa dhoma keni? Ne kemi rreth 150 dhoma dhe 106 rezidenca brendi. Edhe rezidenca? Po, bashkë me to. Janë të përfshira te projekti? Të gjitha të përfshira në një. Nuk janë të ndara nga hoteli? Ne kemi dy recepcione, sigurisht. Një për rezidenca dhe një për hotelin. Të gjithë pastaj përdorin të njëjtat recepcione, të njëjtat restorante, të njëjtën spa. Është në linjën e parë? Është në linjën e parë. Në linjën e parë pranë detit? Pranë detit. Të gjitha shërbimet do të ofrohen brenda? Pa diskutim. Do jetë hoteli i parë ultra luksos në Durrës? Pa dyshim. Nuk do i bjem shkurt për asgjë. Le të shikojmë apartamentet që keni ndërtuar si master, pra ato që i keni si shëmbull. Me kënaqësi. Keni ndërtuar një apartament fikë siç duhet të jetë tek ndërtesa që po ndërtoni? Donim që klientët tanë të merë një ndesi të produktit që ne do të ofrojmë. Të kenë një ide konkrete, të kenë gjëra të prekshme. Të ndihen më rehat. Apartamentet do të shiten bosh apo të mobiluar? Ne sillim gati për ju të sillim mobiljet tuaja. Pra varet. Mobiljet i sillni ju. Këtu ndodhemi... Ky është thjesht recepcioni. Këtu ndodhet apartamenti. Po, është një apartament me një apo dy dhoma gjumi? Është një apartament me dy dhoma gjumi. Dy dhoma gjumi, dhe sa metra katror është? Ky është diku 90 plus metra katror. Duke llogaritur dhe hapësirën e përbashkët apo vetëm pjesën brenda? Jo, vetëm pjesën brenda. Vetëm pjesën brenda, pra ju nuk i shisni hapësirat e përbashkëta? Unë dua t'ju tregoj hapësirën që ju keni në pronësi. Jo pjesën tjetër. Unë dua t'ju tregoj madhësinë e shtëpisë tuaj, sakt? Po patjetër. Atëherë le të flasim për këtë. Tu ndodhet kuzhina, është bërë nga stafi juaj. Ne e bëjmë diçka të tillë. Megjithatë, shumë klientë nuk duan kuzhinë. Ja lëm atyre. Por nëse ata duan kuzhinën, ja ofrojmë ne atyre. Mobiljet, secili do ndryshe, po e sakt. Mobiljet, këto nuk i ofrojmë, sepse shija juaj është ndryshe nga shija ime. Dritaret janë nga dyshemeja në tavan. Po, sakt. Kjo ju jep një ndjesi të hapësirës dhe një ndjesi të mënyrës së jetesës që ne besojmë. Le të themi që këtë e kemi menduar si dhomën e bebit. Është e madhe. Familia ka një bebe. Duhet të ketë madhësi të arsyeshme. Mund ta përdorni si të doni. Po, patjetër. Kjo është e rëndësishme. Pas ka disa gjëra këtu. Këtu është dollapi rrobave. Po, çdo gjë është e përgatitur. Po, do të kalojmë në dhomën e madhe të gjumit. Kjo është hyrja e dhomës madhe. Duket sikur jeni hotel me 4-5 yje.
Po, dhe na kushton shumë për të krijuar një tualet të bukur. Po. Por çfarë është kjo? Ngjitse muri. Ngjitse thjesht muri, letër ngjitse. Po, nuk kushton shumë. Kërkon vetëm të kesh shije të mirë. Kjo është doma juaj e madhe e gjumit tipike. Po. Mund të shikoni si jeton dikush këtu. Kur klientët na vizitojnë, ne duam t'i tregojmë një mënyrë jetese. Po, çdo gjë është gati. Po, edhe diçka. Kam 29 vite që merrem me këtë gjë. 29 vite? Po, ndërtoj modele, i mobiloj, i lejoj klientët të vinë për t'u ndier rehat. E bëjmë këtë për t'ju thënë që i respektojnë shumë. Më thoni miku im, se jam shumë kurioz. Dubai ka qenë ndër qytetet ose emiratet në përgjithësi të fundit që i hynë në tregun e pronave të paluajtshme. Tani është ndër vendet kryesore në botë. Cili është sekreti i suksesit tuaj? Mikpritja. Mikpritja. Ashtu si pas COVID-19, kryeministri juaj mikpriti botën. Ndryshoi Shqipërinë. Shikoni çfarë ndodhi me Shqipërinë. Mikpritja, po e bëni dhe ju. Po ndodh tani. Ky është sekreti i Dubait. Po. Dhe i gjithë zhvillimit i qytetit. Po. Dhe vazhdimi filozofisë së mikpritjes. Tani më lindja e mesme po ndryshon traditën e mikpritjes dhe hotelerisë në të gjithë botën. Ka disa prej hoteleve më të mira, disa prej shërbimeve më të mira të cilat janë grumbulluar në atë zonë. Kjo është e vërtetë. Lajmi i mirë është që ju keni parë çfarë është më e mira që mund të bëjnë dhe ne do të bëjmë edhe më mirë këtu. Shpresoj. Zotja Labar, këtu do të ngrihet ndërtesa juaj e parë? Kjo është ndërtesa jonë e parë. Punimet kanë nisur. Kjo këtu është ndërtesa e parë. Këto janë dy të parat. Të cilat shikojnë detin. Jemi duke e ndërtuar një plazh të ri. Mund të shikoni. Çfarë do të thotë plazh i ri? Do të thotë që është i ri. Vendosin tokë të re. Bazë të re. Është një plazh komplet i mbrojtur. Aty është plazh i ri? Është komplet i ri. Është një lloj plazhi teknik, le të themi. E quajmë plazh artificial, që do të thotë se ne kontrollojmë dalgët, cilësinë e ujit. Si mund ta bëni cilësinë e ujit? Sigurisht që mund ta bëjmë. Kjo nuk është hera e parë që e bëjmë. E bëjmë në të gjitha projektet tona në të gjithë botën. Si? Ndonjëherë mund të kontrollojmë edhe temperaturën e ujit. Edhe temperaturën e ujit? Sigurisht, sigurisht. Duhet menaxhojmë koston. Por mund të kontrollojmë gjithçka. Pra është më i pastër se uji i detit. Do t'ju pyes për plazhin aty. Po këtu, sa ndërtesa do të ngrini? Ky është kantieri me 3 ndërtesat e para. Tre ndërtesat e para? Si fillim do t'jenë dy. Do t'jenë dhe dy në anën tjetër. Këtu do t'jetë fillimi i projektit, po ku vazhdoni më pas? Vazhdon në atë drejtim. Në këtë drejtim? Si pjesë e parë, po. Shkon brenda dhe drejt qytetit Durrësit. Kjo është faza e parë. Faza e parë? Po. Po faza e dytë? Tek faza e dytë, lëvizin drejt portit të peshkimit. Pra do të shkojmë në anën tjetër, e cila në fakt është më pranë qytetit. Pranë portit aktual? Po. Në fakt aty ndodhet një port i vogël peshkimi. Kryeministri na ka kërkuar. Port peshkimi do të thotë peshkatar, varka që vijnë për të sjellë. Jo, është aty. Ne do të ndërtojmë mbi të. Kemi projektuar një treg publik peshku të mrekullueshëm. Duam të përdorim peshkun e freskët, i cili vjen dhe duam të ftojmë restorante, operator ushqimor, pra do të jetë një treg publik. Do të jetë një kombinim mes tregut peshkut, restoranteve, patjetër, hapësirave publike, tregut publik. Zhvilluam një konkurs ndërkombëtar që zgjati 9 muaj në një vit. Ishte një konkurs ndërkombëtar dhe zgjodhëm një projektues spanjoll. Dhe projektuesi spanjoll ishte fituesi? Po. Ku do të vendoset Marina? Në fakt, i gjithë porti do të mbetet këtu. Pra i gjithë porti do të jetë Marina. Pra njerëzit do të fillojnë të ecin dhe të shkojnë brenda portit. Po, po. Pjesa e brendshme e portit është Marina. Kjo do të thotë që gjithë Marina do të jetë për qark dhe shtëpitë do të jenë përreth Marinës. Sigurisht. Ndërtesa do të jenë të reja. Do jenë nga 1 deri në 3 dhoma gjumi, madje edhe më të mëdha. Po shërbimet, çfarë shërbimesh do të ofroni? Është pak komplekse për t'u shpjeguar. Ne ofrojmë gjithçka. Çfarë do të thotë gjithçka? Ndërtojmë rrugët. Mund t'i shikoni.
Ndërtojmë rritjen e ujësielës kanalizimeve, atë të fibrave optik, regulojmë peisazhin, kujdesemi për sigurinë, kujdesemi për pastrimin, kujdesemi për hotelet, baret dhe restorantet. Do të ketë restorante, për shembull, bare, dyqane. Do ju them historinë. Si përzgjedhim vendin ku do të vendosim restorantet? Jam shumë serioz. Po tregoni historinë. Ne kemi një prekompanive më të mëdha në botë, e cila vendos se ku duhet të vendosen restorantet, ku do të vendosen kafenet, dhe më pas... Studiojnë pozicionet? Sigurisht. Pse? Sepse supermarketet janë një biznes shumë i mirë, ndërkohë kafenet e zbukurojnë lagjen. Ju duhet të vendosni çdo gjë në vendin e duhur. Më pas, kur të vendosni vendodhjen e supermarketit, do të keni nevojë për logjistikën, për ato të cilët do të vinë për të sillë ushqimet brenda në supermarket. Dhe ju nuk doni që kamionët të kalojnë nga rrugët kryesore. Pikërisht, keni shije shumë të mirë me qira fjala. Mësova diçka. Ajo që dua unë të them. Po. Është që nuk gatroheni tek shitjet me pakicë. Neve na pëlqen të përdorim operatorët vendas, operatorët e restoranteve, shitësit me pakicë, të cilët do të vinë të përdorin shërbimet tona. Kjo do thotë se kjo zonë do të jetë mbushur me shërbime, me restorante, kafene, bare, supermarkete. Kështu është i gjithë masterplani. A vionën dhe ideja për të sjellë këtu brendet më të njohura në dyqanet? Mendoj se kështu është jeta. Kështu është jeta, por Shqipëria nuk është ende e përgatitur për dyqanet të përmasave të tilla. As Dubai në të kaluarën nuk ka qenë i përgatitur. Po krahasoni Dubain me Durrësin? Mendoj se duhet të krahasojmë gjithçka me zhvillimin. Çdo gjë duhet të jetë zhvillim. Mendoj se Shqipëria duhet krahasohet me projekte të ngjashme si Porto Novi në Maltëzi, Porto Montenegro. Mendoni se Durrësi do të jetë më i madh se i njëjti koncept i malit zi? Nuk ka të bëj me të qenit më i madh. Mendoj se Durrësi do të jetë më i bukur se çdo gjë tjetër. Jeni i sigurt për këtë gjë? Po. E dini pse? Sepse mendoj që është njerëzore që ne të bëjmë gjëra më të mira çdo vit. Ju në biznesin tuaj dhe unë në biznesin tim. Mendoj se njerëzit në Maltëzi kanë bërë një punë të mrekullueshme, diçka të jashtëzakonshme, por kanë kaluar 15 vite. Vazhdon të duket shumë mirë. Por të na vi turp neve, duhet të bëjmë diçka të jashtëzakonshme. Më shpjegoni plazhin, ju po ndërtoni një plazh tërësisht të ri. Po, pa tjetër, me qëra fjala, ne nuk kemi pse të bëjmë diçka të atil, nuk kemi pse të ndërtojmë një plazh të ri. Po ashtu... Sepse është mjaft pranë nesh. Mund të regulojnë, por po ashtu, mendoj se vendi këtu është aq i bukur sa ka nevoj për një plazh të ri. Plazhi do tjetë për rezidentët apo do tjetë i hapur dhe për publikun? Është shumë herët për ta thënë. Mendoj se do të jetë i hapur për rezidentët, sepse komuniteti është i madh në përgjithësi. Ky është projekti i tyre, është një prioritet për ta. Jam i sigurt se do të krijojmë një skem, një formë antarësimi, që të vinë edhe njerëz të tjerë që duan të na bashkohen. Dhe ju thash për plazhin. Gjëja e mirë me këto plazhe artificiale është se tani e kanë cilësinë e ujit më të mirë se deti. E kanë cilësinë e rrërës i cili është më i mirë se ai i detit. Ndonjëherë ne kontrollojmë edhe temperaturën e plazhit, më mirë se të detit. Nuk mund ta besoja. Edhe siguria është e pabesueshme, më besoni. Më thoni. Plazhi im i parë artificial ka qenë kur kam qenë 12 vjeç. 12 vjet? Kam bërë të parin, kur kam qenë 12 vjeç. Ku e ndërtuat? E ndërtova në Egjipt, dhe jam i lumtur që disa prej personave të audiencës e kam vizituar Egjiptin. Dhe ky është i gjithë plazhi i ri që ju po ndërtoni? Mendoj se do të zgjatet 1 kilometër drejt Durrësit. 1 kilometër? Po, nga këtu në brëndësi. Mund të më shpjegoni pse cilësia e ujit dhe e rrërës, madje edhe pastrimi i ujit, është më i mirë se në detin normal? Natyra njerëzore ditën e sotme, të gjithë janë të shqetësuar për sigurinë e fëmijëve të tyre. Të gjithë. Dhe njerëzit e duan këtë gjë ekstra. Cila është kjo gjë ekstra? Njerëzit ndihen më të sigurt në një mjedis të kontrolluar. Kjo është arsyeja që nëse shkoni në një resort, do të shikoni më shumë njerëz në pishinë se në dete. Kjo është e vërtetë dhe më habit. E di edhe mua. Edhe në plazhet më të bukura. Patjetër, unë operoj 100 hotele. Sa?
100. Në çdo hotel kanë plazh dhe pishinë. Shumica e njerëzve qëndrojnë në pishinë, nga që preferojnë mjediset e kontrolluara. Megjithatë, ne do i japim atyre edhe plazhin normal. Nuk kemi asnjë problem. Këto janë gjërat që duhet të përparojnë. Nëse duam ta bëjmë këtë gjë më mirë se çdo vend tjetër i botës, na duhet ta bëjmë kështu. Po si keni për të kontrolluar temperaturën e ujit detit? Si mund ta bëni këtë? Nuk jemi të sigurt nëse në Durrës do e bëjmë këtë gjë, kontrollin e temperaturës. Mund mos jeti nevojshëm. Nuk e dim. Por në përgjithësi, është shumë e lehtë. Kushton para për të kontrolluar temperaturën, por ju patjetër që mund ta bëni nëse e doni. Më pas ju that që edhe dallgët do të jenë të kontrolluara. Po, edhe dallgët mund të kontrollohen. Gjithashtu, me çfarë lloj rëre do të ndërtoni? Nga do e sillni rërën? Mendoj se do të sillim rër vendase, dhe ne duam që plazhi jon të jetë një plazh shqiptar. Nuk donim të duke shumë i çuditshëm, që të jemi sinqert me ju. Duhet t'i përshtatet Durrësit. Ne nuk jemi në Bahamas. I përket Shqipërisë dhe duhet jetë i tillë. Patjetër. Ky është një shembull i shkëlqyer. Po hoteli, ku do të vendoset? Dhe sa hotele do të keni në gjithë projektin tuaj? Tani më, ne kemi projektuar plotësisht dy hotele në këtë fazë. Dy hotele? Po ndryshoj mendje. Po vendos një ndërtesë më të lartë te plazhi. Dua të vendos edhe një hotel të tretë, sepse njerëzit duan të jenë pranë plazhit kur bëhet fjalë për hotele. Megjithatë, në tërë zonën. Në Europë është shumë e vështirë që të gjeni hotele të cilat janë kaq pranë plazhit. E di. Pra te kjo fazë do të ketë tre hotele. Te Balanca, në anën tjetër, do të jenë diku te 9 hotele. 9 hotele në këtë projekt. Ky numër mund të ndryshoj, por tani mendoj. Do të sillni ndonjë brand të madh hotelesh, kompani ndërkombëtare? Ne kemi brandet tona ndërkombëtare. Merremi me St. Regis në përbot. Me Fastoriat në përbot. I kemi gjithë brandet me vete. Si fillim do të kemi Bristolin. Hoteli i parë luksos do të jetë Bristol. Po, do të jetë Bristol. E kam parë projektin. Kur do të jetë gati faza e parë e projektit? Ju po shikoni punën që po bëhet këtu. Nuk dua të gabohem, por mendoj se jemi 24 muaj larg. Për 24 muaj ky vend do të jetë gati? Më duhet po ashtu ta kontrolloj, por mendoj se po. Po zona tjetër, për sa kohë do të vazhdoj? E dini, puna po na ecën shpejt. Nuk dua të gabohem, por ndoshta ky projekt do të mbaroj për 10 vite. Për 10 vite? Qendra e Dubait u ndërtua për 15 vite. Po e di. Dhe sa apartamente, sa metra katror do të keni në gjithë projektin deri në fund? Mendoj se do të arrim diku te 12.000 apartamente. 12.000 apartamente? 12.000 apartamente, po. Dhe do të ketë shërbime të shumta, bare, restorante, ambiente tregtare. Do t'i ketë të gjitha, restorante, baret, klubet e marinës, mjediset sportive, parqet. Po sa vende jahtesh do të ketë? Për jahte do të afrohemi diku te 300 me 320. Por gjëja e mirë është se këto janë jahte të mëdha. Do të ketë hapësirë. Sa i kënaqur jeni me zhvillimin e projektit deri tani? A janë njerëzit interesuar për të bler? Gjëja e mrekullueshme për Shqipërinë është se në më pyesni vërtet, gjërat po ecin kaq shpejt. Ne nënshkruajtëm kontratën tonë në shkurt të këtij viti. Po, më pak se një vit më parë. Po, shikoje këtë. Për 8 muaj na u desh të bënim projektimin. Projektimin e detajuar, tenderimin, vendosjen e çmimeve, të merrnim leje nga shteti, në 8 muaj. Kjo është periudhë shumë e shkurtër. 10 months, that's short. Po, pa dyshim. Por e dini çfarë? Mendoj se na duhet të ecim edhe më shpejt. Më shpejt? Pse? Pse jo? Dhe njerëzit po blejnë? Ky është lajm i mirë. Arsyeja pse ne po punojmë kaq shpejt është sepse interesi publikut është kaq i bukur. Janë shqiptar apo të huaj? Është kombinim. Shumica janë shqiptar, por kemi edhe shumë nga Mbretëria e Bashkuar, nga Gjermania, nga Italia, nga Shtetet e Bashkuara, nga Dubai. Ja shqiptarë që rrinë jashtë apo... Kemi një kombinim këmbësish. Ka edhe nga Dubai? Po, ka edhe nga Dubai. Vinë nga Dubai për të blerë shtëpi këtu? Kemi parë interes edhe nga Kina. Dhe u çuditëm nga interesi nga Kina, nga Kanadaja, nga Australia. Njerëzit nga Kina dhe Australia duan të blejnë në Durrës? E dini çfarë do të ndryshojë? Pasi ne të hapim 4-5 ndërtesa tona të para, baza e klientëve do të mahniten. E gjithë bota do të vijë këtu. Jam i sigurt do të jetë një shembull. Kjo ndodh në çdo projekt. Njerëzit duan gjithmonë ta ndiejnë pasi të hapen ndërtesat e para. Le të themi që ky projekt do të ndryshojë po ashtu edhe qytetin e Durrësit. Kështu shpresoj.